Shëndetje. Jam sot këtu për të komunikuar me ju dhe në përmjet jush me gjithë qytetarët për angazhimin dhe sakrificën e punonjësve të policisë së shtetit me njerë pas rënjes së tërmetit të datës 26 shëntor, si dhe për solidaritetin me familje dhe prekura nga kjo fatkeqësi natyrore. Me njerë pas rënjes së tërmetit, policia e shtetit angazhoi në zonat e prekura mbi 4.000 forca policie me detyra konkrete, duke u nisur nga përfshirja në operacionet e kërkim shpëtimit, dhënien e ndihmës së parë për njerëzit që kishin nevojë, garantimin e rendit të sigurisë, disiplinimin e qarkullimit, duke i dhënë përparësi qarkullimit të ambulancave dhe ekipeve të zjarfikseve, sigurimin e pronës të qytetarëve dhe ruajtjen e objekteve të dëmtuara për të mos lejuar futjen e banorëve për shkak të sigurisë. Gjej rastin që sot të falenderoj publikisht forcat speciale të departit RENEA, forcat e ndërhyrjes së shpejtë të departeve Tiranë, Fier dhe Shkodër, efektivat e drejtorisë vendore të policisë Durrës, Tiranë dhe Lezhë për profesionalizmin dhe ndjenjën e lartë të humanizmit, duke rrezikuar edhe jetën e tyre, të cilët u përfshin drejt për drejt në operacionet e para të kërkim shpëtimit. Falënderhyrjes së tyre, në bashkëpunim edhe me strukturat e zjarfikseve dhe forcat e ushtrisë, u shpëtuan 39 jetë njerëzish që kishin mbetur poshtë rënojave. Më pas, duke bashkëpunuar edhe me grupet speciale të vendeve mike, u bë i mundur edhe shpëtimi i disa personave të tjerë. Forcat speciale RENEA dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë, në kushte të vështira dhe të rrezikshme për sigurinë e jetës së tyre, vijuan operacionet për nxjerrjen e trupave nga rënojat dhe për këtë ato sot meritojnë minionin dhe respektin e të gjithë organizatës policisë, por dhe të gjithë qytetarëve. Strukturat vendore të policisë Durrës, Tiranë dhe Lezhë, mbas përfundimit të fazës së parë të operacionit të kërkim shpëtimit dhe deri tani vijojnë të kryejnë shërbime me orar të zgjatur, vetëm që të garantojnë rendin e sigurinë pa prekshmërinë e pronës, duke rritur prezencën policore në të gjitha zonat e prekura nga tërmeti. Policia e shtetit është organizatë ligzbatuese, por është edhe humane dhe solidare. Punojësit e policisë së shtetit, ashtu si kundër, nuk morën parasysh rrezikun për jetën e tyre gjatë operacioneve të kërkim shpëtimit, po me këtë ndjenjë të lartë humanizmi dhe solidariteti, nisëm të parët grumbullimin e ndihmave për familjet e prekura nga tërmeti. Me këtë rast, duke përfituar nga ky komunikim publik, dua të falenderoj një për një të gjithë punojësit e policisë së shtetit, por edhe familjarët e tyre që kontribuan me vullnet si pas mundësive duke bërë të mundur mbledhjen e shumës 104.350.000 lekë të vjetra, e cila u depozitua në platformën Ildenia. Gjithashtu, mirë kuptoj edhe 2.600 policisë që nuk kanë kontribuar me vlera monetare, por për arsye se nuk kanë patur mundësi. Së treti, dua të bëj me dije për gjithë qytetarët, por në veçanti për banorët e prekur nga tërmeti, se policia e shtetit ka ngritur një grup të posaçëm me specialistë nga Drejtoria Hetimore e Qendrore të Fushës së Krimit Ekonomik, nga Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë, Drejtoria e Policisë Tiranë, Drejtoria e Policisë Durrës, në bashkëpunim edhe me Drejtoritë Vendore, në drejtim të prokurorive përkatëse, po punojnë për të fiksuar, grumbulluar dhe administruar çdo provë që i shërben hetimit për të çuar përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë personat që kanë përgjegjësi për ndërtesat që u shëmbën apo kanë pasur dëmtime serioze, qofshin biznesmen apo rënë punës të administratës. Së fundmi, dua të garantoj qytetarët se policia e shtetit është një organizatë me frymë dhe organizim hierarkik, me disiplinë pune në jetë të nepërditshme, por mbi të gjitha është një organizatë që mbron jetën me jetë. Dhe në këtë kontekst, çdo kontribut nga punojësit tanë ka qenë krejtësisht në bazë vullnetare. Prandaj, apeloj
për të gjithë ata që duan të bëjnë politika për përbashkëtin punën tonë, për interesat caktuara, të tregojnë human si që janë punojësit e policisë dhe të përcjellin realitetin, pasi policia e shtetit i shërben komunitetit dhe askujt tjetër. Faleminderit. Dhe në bashkëpunim me prokurorinë do të merret një vendim. Kësaj përket pjesës së angazhimit të qendrës që kanë dispozicion policia e shtetit, ato kuadra që ne kemi kanë qenë prezente edhe në Durrës, besoj edhe nga ana juaj duhet t'i jenë transmetuar, por nuk ky është numri i limituar që ne kemi dhe ata kanë qenë prezente. Faleminderit.